Buqim në bu, CHI. Bu, CHI. Ne, po. Sa bukur, ja, mirë se na erdhe përsëri. Mirë se të gjeta Blat, mirë se Si na je? erdhe dhe ti. Teknikisht. Gjoni? Po, unë dëgjoj shumë mirë. Gjëja mi flak fare. Si je? Si shkojnë gjërat? Mirë, faleminderit, ti si je? Ç'o bëhet? Bukur. Si e kalon? Punë natë e ditë, sa të shohim pakës dritë, po na i vetëm dritën me të shohim dritore, se na i gjermanët dritë nga kështu. Dritën e shohin gjermanët nga ne besoj, nuk e shohim ne direkt. My korva. Do thosh ti, thuaj. po çpate, pse më bezdisa, pse më thire, apo kështu. Po Brenga, miku. Brenga, kush je ti? Nga ardhë shtëpi. Kam ca brenga o miku im se në për to emisionet shqiptare, domethënë, dhe jo në për emisionet të vogla, kështu domethënë, jo, edhe në kanalet e papërfillshme, por madje edhe në kanale le të themi deri diku prestigjioze dhe nga figura si letrare, po ashtu dhe gazetareske, domethënë, me pesh, le të themi, t'japim Cezarit që e takon Cezarit. Intervistohen dhe i jepet madje dhe hapësirë e lirë dhe fjalë edhe dorë e lirë disa personave që le të themi mbase mund të jenë ekspert të mirëqen edhe shumë të mirë në atë fushë ata mendojnë edhe mundohen të shprehen, por e kanë sidomos përpara publikut të pa bazuara në fakte apo të pa bazuara në, le të themi, një lloj konstrukti, një lloj karabinaje, një lloj skeleti që mund ta kuptojë gjithë secili. Edhe po flas pikërisht për fenomenin e ngritjes dhe uljes së gjuhës shqipe, që kohët e fundit është për mbase fatkeqësisht, mbase fatmirësisht, varet nga shihet e gjithë secilit, është kthyer, le të themi, të paktën në sytë e mi dhe në veshët e mi si një farë lloje telenovele. Lart e poshtë dëgjojmë si ishte në pakarta, Zoti është shqiptar, gjua shqipe, gjua e perëndive, pellazgët, ilirët, të gjitha gjuhët e botës ever vijnë nga Shqipëria, domethënë, dhe në të tilla panele janë, domethënë, është një filan, janë një 3-4 vjet të tjerë që dëgjojnë, domethënë, edhe mirë që edhe nuk i duar trokasin. E bëjnë një herë në një kundërshtim të vogël. Edhe të tillë persona pastaj bëjnë xhiro se ti e di se si janë rrjetet sociale, këtu në Instagram si TikTok madje, domethënë që bëjnë rrjetet që neve nuk na ka bër ky, na kanë bër këta. Ne jemi më të mirët, ne jemi më të vjetët, ne jemi më të lashtët, ne kemi nxjerrë njerëzimin. Edhe unë duke u nisur se je një nga miqtë mi më të afërt dhe je një ndër të vetmi persona, përmostoni vetmi person që mund na hidhje pak dritë në këtë lloj fenomenit, domethënë. Nuk e di se sa i informuar je ti rreth fenomenit të TikTokut edhe të këtyre kanaleve që fillojnë të shpjegojnë çdo lloj gjuhe dhe çdo lloj fenomeni të mundshëm me shqizma, me rrokje të gjuhës shqipe, mbase mund të ndihmosh ti për ti le të themi piketuar atje ku duhen. Okej, atëherë në këtë temë nuk është se kemi pasur edhe në bisedat tona, kështu që kaq spontane dhe papritur nuk është, për të qenë fair me të gjithë, për të qenë drejt. Atëherë ku ka zë nuk është pa gjë, thot populli, ose ku ka tym ka zjarr, ose ku të diun. Dhe në fakt një pjesë e këtyre gjërave që thuhen nëpër televizion, në lart e poshtë, në fakt nuk është dhe aq e gabuar. Problemi është se si thuhet, mendoj unë. Nga kjo anë. Nga ana tjetër pastaj duke unë për shembull nuk jam fare familjar me TikTokun, nuk as e përdor, as nuk e shoh, nuk duke dhe shumë i vjetër për TikTok. Duke që se kam një mash mbi 30. Por kjo është tjetër punë pastaj, besoj se këtu do paragjykojnë shumë njerëz. Po gjithsesi, intervista me disa gjuhëtar ose më saktë disa gjuhëtar amator, siç kanë quajtur veten ca personazhe, I kam dëgjuar në fakt edhe madje kur më the që doja që të bënim një podcast për këtë temë, thash okay, më lër të bëj pak research, të shoh se çfarë thuhet vërdall, çfarë është
çfarë diçka që më për çfarë bëhet fjalë, për çfarë po zjen gjithë ky kazani i kësaj teme. Tani si fillim duhet të thënë që vendet e vogla si Joni kanë pak atë kompleksin e të qenë një vend i vogël, edhe kjo do të thotë që duhet japësh vetes rëndësi më shumë për të qenë më i rëndësishëm se ç'ndoshta je. E kemi ne, e kanë armenët, e kanë grekët, që relativisht nuk është se janë në një popull shumë i madh, paçka se janë më të mëdhenj se ne në numër në gjithë botën. Prapë në popullatat globale nuk është se janë në një popull i madh. Gjithsesi, domethënë, është fakt që këto vende sa më të vogla që më shumë kërkojnë atë pjesën e vet të madhësisë që të kenë rolin e vet në vende të mëdha. Tani ne si kom shqiptar, duke qenë se fatkeqësisht për ne jemi zhvilluar shumë vonë në atë rolin ton global, kemi ardhur domethënë si shtet ose si më saktë si faktor realisht vetëm me Skënderbeun si fillim në shekullin e 15-16. Përpara kemi qenë në fakt në principata, por nuk është se kemi pasur rol decisiv, rol vendimtar në për gjëra. Prandaj duam ne është ajo që ne kërkojmë që të zhvillohemi edhe që të afirmohemi, më saktë të konfirmohemi si vend ose si kulturë që kemi lashësinë tonë, vjetërsinë tonë dhe rëndësinë tonë në kulturën globale. Tani, pjesën e kulturës greke ose gjuha greke ka të dëshmuar, ka të faktuar, sepse në shumë gjuhët perëndimore janë marrë fjalë ose rrënjë fjalësh, më saktë, që janë dhe fjalë, që janë greke dhe janë kalkuar në vendet që janë marrë dhe ashtu kanë mbetur dhe janë dhe sot, sidomos në terma mjekësor ose në terma fobit për shembull. Gjitha fobit, pothuajse në gjitha gjuhët, fobit janë të gjitha greqisht. Domethënë pastaj sqarohen në gjuhën lokale si frika ndaj, kësaj gjëje, po arachnofobia që është frika ndaj merimangave. Ose manit, për shembull. Të gjitha janë terma pothuajse greke, tim realist domethënë, me pak përjashtime ndoshta. Ose me këto termat e rinj nga fobirat moderne që ndoshta në kohën e greqisë të lashtë nuk ekzistuar. E s'kishin si të emërtoheshin. Gjithsesi, si thash në fillim, nuk është se nuk është pa vend gjithçka që thuhet, domethënë, sepse kur i mendonin çik më ndryshe gjërat, të paktën unë tash kam dëgjuar këtë ditë goxhara intensivisht Agronda Lipaj në paktën, pak edhe Elena Kocaqin, pa është më shumë të pjesa historike, nuk është aq shumë tek pjesa gjuhësore se Agronda Lipaj. Dhe një autor tjetër që ishte Blerim Balaj, më duket, një sekondë ta them të saktë sepse kam këtu, ka bërë dhe një studim, është nga Kosova, edhe ka bërë një studim edhe ai që mbështet pak a shumë teoria Butrin Bala quhet. Ai ka bërë një studim që e mbështet në fakt tek embromorfemat që flet Agronda Lipaj. Tani, deri këtu nuk ka asgjë të keqe. Kjo është gjë shumë e mirë dhe në fakt është për të përshëndetur fakti që ka njerëz më në fund që po bëjnë diçka pak më ndryshe që nuk është ajo teoria e vjetër edhe si bie konfirmuar ose kalkuar të shkencës shqiptare me pak fjalë. Ai informacioni që është i përpunuar, i pastruar dhe ashtu jepet pa kërkim. Pikërisht, domethënë sepse për gjuhën edhe historinë shqiptare, për gjuhën shqipe dhe historinë shqiptare, në shkollat tona në Shqipëri, domethënë, ku ke bërë shkollën ti edhe unë, janë dhënë informacione si totem absolut. Edhe kjo nuk është gjë e mirë, domethënë kjo nuk është gjë e mirë jo vetëm për ne si njerëz, por edhe si kom, sepse çdo figurë ose çdo material, çdo ngjarje që ka ndodhur në historinë e një vendi, në rastin tonë në Jona, ka dy anët e veta, ka anën pozitive, ka anën negative, ka të prakisht në para përgatitjen se për çfarë është ardhur dhe deri momenti që ka shkuar edhe se çka ka ndodhur më vonë. Domethënë nga ajo. Dhe këne janë bërë, me kështu bullet points gjithmonë me pika. Për shembull, e zëm Kongresi i Përmetit, këto data u vendos kjo, u bë kjo. Kongresi i Manastirit për gjuhën, për alfabetin, u bë kjo, u vendos kjo në këto data, ishin këta njerëz. Edhe kur na pyesnin në shkollat, pak na pyesnin, okay, kur u bë zëm Kongresi i Manastirit, kush ishte dhe çfarë u vendos. Kaq.
shumë pak të dhëna për çfarë ndodhi përpara Kongresit Manastirit, çfarë probleme kishte reale. Dhe çfarë ndodhi pas Kongresit Manastirit. Për shembull vërtet, me që po marrim Kongresin e Manastirit, përse erdhi Kongresi i Manastirit, edhe për faktin se kishte shumë zëra njerëzish që kërkonin të vendosnin në anët e tyre të interesit se cilin alfabet do të mbante gjuha shqipe për ta lidhur pastaj me gjuhën përkatëse që do ishte alfabeti. E zëm për ta bërë më vasale të Greqisë, duke lidhur edhe shkruar me alfabetin grek, më vasale të vendeve slave, të gjuhëve serbishten më saktë, që tjetër në atë periudhë sërse kishte në një rrezik eminent si gjuha si serbishtja para luftës së botërore dhe gjatë luftave ballkanike. Kështu që do i lidhnin me këtë, domethënë, ta mbanin alfabetin otoman, do ishte akoma e vjeshmëria otomane e Shqipërisë, më thënë, pa të drejtën e autonomisë ose të pavarësisë. Kishte shumë njerëz që kishin shpikur alfabetet e tyre. Kishte disa alfabete, domethënë, të shpikura nga vetë gjuhëtar, dietar, kemi disa, domethënë, për shembull, një, nuk e di tani kujt ka qenë, po ishte një që kishte bërë një miksim të diçkaje me diçka dhe për shembull p, atë ën e shkruante si p-ja e Plutonit, me një p dhe një vizë si l-ja. Ajo është ë-ja e kohës. Por prapë edhe i merrte ca gjëra të tjera, për shembull merrte dheltën greke dhe d-n e shkruante si d latine, ose çfarë kishte tjetër diçka që ç-ja më duket ishte, do të thënë, kishte elemente të marra për të bërë ato tingujt e shqipes që duheshin në parimin. Një mishmash aty kështu. Po, sepse ishte edhe një periudhë që duhet thënë, shumë e rëndësishme, ishte një periudhë që stimulohej nga të shkruhet ashtu siç lexohet, që ti sa më thjesht edhe për njerëzit. I largohej asaj veprës të tipit grek që ke 3 gërma dhe ajo lexohet si një, ose edhe shkon reformash në shumë gjuha ajo, edhe në gjuhën ruse për shembull në atë periudhë, pak parë dhe pak mbrapa revolucionit të tetorit, të Leninit, revolucionit komunist, edhe aty ka pasur reforma gjuhësore, që zhduknin ca gërma dhe shonin ca tjera për të hequr këto komplikimet e gjuhës, në gjëra të panevojshme, që si ta bëjnë gjuhën më të përshtatshme, më të thjeshtë për t'ia dhënë publikut dhe për ta masivizuar. Ose atë që bëri më vonë edhe Ataturku 23-shin, që ndroi alfabetin otoman, vuri atë latin, që njerëzit të shkolloheshin më shpejt dhe më masivisht, duke qenë se me alfabetin arab ishte më e vështirë. Pra, edhe në gjuhën shqipe, këto gjëra kanë ndodhur dhe kanë qenë procese të çdo gjuhe, dhe gjuhës shqipe normalisht ndër të tjera, dhe kanë ndodhur. Pra, është fakt dhe është diçka që mund të ndodhë vetëm me një gjuhë që është e konsoliduar. Edhe një gjuhë që është e konsoliduar, domosdoshmë e vjetër, se gjuhët e reja nuk janë aq të konsoliduara sa gjuhët e vjetra. Kjo është element shumë i rëndësishëm, dhe gjuha shqipe është gjuhë e vjetër. Tani, pyetja është sa e vjetër është. Po kjo është vërtet, domethënë, sepse dëgjon, domethënë, pyetja $1 milion. Para Zotit thonë, përpara Big Bangut, këta po ti lësh domethënë të çojnë edhe përpara krijimit të hapësirës. Prandaj unë dua domethënë çfarë mendohet se është, ose sa mendohet se mund të jetë vërtet, sa është e faktuar, edhe ose e thash kur cila shkolla mendimi ka domethënë për vjetërsinë e gjuhës. Po ka shumë shkolla mendimi. Kjo është gjëja nisma e parë. Edhe fakti që ka shumë shkolla mendimi është gjë shumë e mirë. Domethënë, këtu jam më shumë kemi frikë domethënë. Absolutisht jo, nuk kemi pse të kemi frikë nga mendimet e ndryshme. Përkundrazi, duhet ti njohim të gjitha, duhet i njohim njerëz në fillim, të njohim të gjitha, dhe më pas ti argumentojmë dhe të kundërshtojmë në bazë të atyre njohurive dhe fakteve që kemi ne për gjuhën. Tani ne këtu fillojmë me një dezavantazh shumë të madh në gjuhën shqipe, fakti që nuk kemi burime të shkruara të vjetra të gjuhës shqipe. Ky është problem shumë i madh. Pra nuk kemi mjaftueshëm, ose nuk kemi gjetur, ose na janë fshehur në rastin më negativ, siç shprehen disa për shembull zonja Kocaqi, në të tjera shprehet që nuk janë dhënë të gjitha dokumentat ose të gjitha burimet historike për gjuhën shqipe. Po nga kush? Vërtet, mund mos jetë vërtet. Nuk e dim përderisa nuk ka zbuluar gjë. Sipas tyre, me sa kuptoj, Vatikani mban shumë sekrete në arkivat e veta të fshehta. Vatikani është dhe strofa e shumë teorive, kështu që. Vatikani mban shumë probleme për shumë, jo vetëm për ne, nuk është ndonjë gjë e re. Por sipas hamencimit tani tim, të dhëna për Shqipërinë duhet këtë se s'bën Turqia.
është vendi që ka pasur sundimin e plot mbi shqiptarët për shumë vite. Mund të ketë dhëna Greqia, që mund të jenë gjetur gjatë gërmimeve të ndryshme, edhe janë fshehur apostafat, janë fshehur me qëllim që të mos shfaqen, që mos dalin ca të vërteta që ndoshta njerëzit atje nuk duan që të shfaqen. Mund të ketë Serbia, domethënë Beogradi zyrtar në kuadër të Jugosllavisë, ndoshta në një gërmim i mundshëm gjatë kohëve, se në Jugosllavi janë bërë gërmime kudo. Edhe Iliria e lashtë ka qenë shtrirë që nga Slovenia jonë e sotme deri pothuajse në Greqi, kështu që se çfarë mund të jetë gjetur dhe ato pak pllaka që janë që ne i dim sot që i gjejmë, domethënë të tipit ku janë fjalët Bardhi, Genti, Bardhyli, Mali, këta janë gjetur në vende të Jugosllavisë sot, në vende të Bosnjë-Hercegovinës, ku ka qenë Iliri në atë periudhë. Ajo historikisht domethënë dhe se si janë vazhdet e popujve bën edhe sens, sepse me ardhin e dyndjeve edhe popujt domethënë zbresin në poshtë, siç ata që erdhën ikën nga diku që erdhën të tjerë, kështu që kjo ishte çështja ku mund të ketë dhëna që nuk dalin dot ose nuk kanë dalë, hipotetikisht gjithmonë, se nuk e dim tash. Mund edhe mos kenë asgjë. Mund edhe mos ketë absolutisht asnjë dokument, asnjë provë, asnjë fakt, asnjë pllak, asgjë fare në asnjë nga këto arkiva. Në rajmoj kod në avant tani. Mundet. Çdo gjë është e mundur përderisa nuk është e gjetur. Kur të gjehet, kur të shfaqet, kur të aprovohet dhe të verifikohet që është realisht e vjetër sa që pretendohet që është, atëherë do themi okay, kjo është kjo dhe nga kjo është fakt historik. Po përderisa nuk është, nuk e dim, ne thjesht mençojmë. Se sot ai unë promovoj kulturën, I don't know. Pra unë promovoj kulturën, unë nuk e di. Po këto janë deduktime logjike të gjërave se ku mund të jenë dokumente, ku mund të jenë materiale që ne mund na prekin direkt ose indirekt ke vendet ku nuk ka shumë interes të shfaqen përderisa kjo cënon deri diku narrativën e tyre historike e cila bazohet mbi uljen e popujve të tjerë. Kjo është dhe këto e kanë ca vende, për shembull Greqia e ka ca teorira mbi përardhjen e gjuhës shqipe që nuk është se na pëlqejnë ne ose na nderojnë ne. E mira është që nuk janë bazuar edhe ato. Se ato janë amencime nga shkrimet e shkrimtarëve të tyre, sepse atyre që janë barbar popull të ardhur njëri tjetrin. Dhe fakti që nuk ka një provë të shkruar të gjuhës që ne pretendojmë që është e vjetër ose sa greqishtja ose edhe në rastin më tjetër më shumë se greqishtja, grekët e hedhin shumë thjesht poshtë me faktin që okay, ku e keni shkruar atëherë? Në momentin që ne kemi shkruar, e kemi bërë gjithë kodekse gjëra çfarë s'kan shkruar, domethënë grekët e lashtë dhe budallë që janë gjetur në për fatura. Çfarë s'është gjetur, sepse njerëzit kanë shkruar. Pse nuk është shkruar kjo gjua juaj me që mbakeni kaq të dhe në këtë rast nga ana logjike kanë të drejtë. Por tash nuk dim këtë. Kjo është në çelësi ose teoria tjetër që japin serbët është teoria e të ardhurit nga Kaukazi, ku ka ekzistuar Shqipëria kaukaziane, Caucasian Albania. Por që nuk kanë lidhje. Nuk kanë lidhje me ne. Sepse janë dy narrativa shkretë ndryshme. Ata e përdorin edhe në mënyrë amatoreske shumë nga këta studiues të tyre, duke dashur, duke argumentuar uljen në nivelit intelektual të popullit shqiptar, siç e quajnë. Subrilović në mos ka shkruar këtë gjë, Vasa Subrilović. Në mos gabofsha edhe Ivo Andrić diku deri vet, domethënë nuk është se ka dashur shumë popull shqiptar dhe ka shkruar shumë pozitivisht për ne. Ato i mshojnë fakti që okay, shqiptarët janë një popull ardhacak nga Kaukazi qendror, kur ka qenë Shqipëria kaukaziane në tokat e sotme të Azerbajxhanit, pak Gjeorgjisë dhe Armenisë. Dhe thonë okay, këta erdhën kështu me një gjuhë që ai sollën nga ante edhe njërin tjetrën. Problemi është që gjuha shqipe nuk ngjan me asnjë nga ato gjuhët atje. Pastaj nga ana tjetër, kjo është teza më e fortë që kemi ne, sepse nuk ngjan as me armenishten, as me gjeorgjanën, do me gjuhët Sakartvelos, do gjuhët gjeorgjane, se janë disa dialekte të forta që kanë ata, as me gjuhën azerbaxhane, se që është një dialekt i thjesht i vjetër i turqishtes ose osmanishtes. Është një gjuhë turkike. Pra, edhe kjo tezë bie poshtë shumë kollaj për ne, në thjesht baza logjike, se shqipja ka shumë lidhje me gjuhë të tjera që nuk janë gjuhë kaukaziane fare. Po absolutisht fare. Domethënë shqipja ka shumë me latinishten, ka shumë me greqishten, bazat forta gramatikore, jo leksikore, aq shumë se gramatikore. Ka shumë edhe lidhje në fakt edhe frazeologjike edhe me gjuhët slave,
do s'do. Mua më bëjnë pak përshtypje këto teoremat le të themi këtyre koqësive tanë më bëjnë shumë përshtypje në faktin se duke marrë parasysh të paktën sa unë dieni që sa shumë fjalë ne kemi nga ajo e ashtu quajtura ose të paktën siç e njohun kjo latinishtja brutale e rrugëve, domethënë vulgare. Do ishte pak më e thjeshtë të thoshin ore janë mbetje italiane valla ose i solli Gjermani apo i solli tjetri apo i solli dikush në një perandori, do ishte pak më plauzible, domethënë do ishte më vështirë për ne të konfirmonim diçka të tillë se sa këto gjërat e tjera, domethënë ku është mbase jo 100%, por shumë e qartë, domethënë që nuk kanë lidhje me njëra tjetrën. Po, to e mbështesin faktin pasaj që këta duke mos pasur një kulturë kaq të fortë dhe një gjuhë kaq të lashtë të vjetër edhe të thelluar saç pretendojnë se kanë rënë pre e një marrje të thjeshtë dhe thjesht kanë marrë nga ato çka kishin aty vërtet çka gjetën. Asimilim total edhe kjo është teoria deduktive logjike asaj që thua ti. Por që nuk mjafton sepse në fakt Shqipja ka baza. Shqipja ka baza shumë forta lidhje thash me greqishten, shumë të forta. Dhe greqishtja është atje para gjuhëve kaukaziane, që po flasim. Kështu që armenishtja okay, me armenishtën Shqipja është shumë e ndryshme, në shumë kuptime. I bashkon vetëm fakti që janë shumë të lashta. Sa e lashtë është vërtet gjuha shqipe? Po sa e lashtë është vërtet gjuha shqipe? Për mendimin tim është disa mijëra vjeçare. Mund të them më mbi 1000 ca vjet, e sigurt. Po. Kjo është e sigurt kështu, që është mbi 1000 ca vjet e lashtë, e vjetër më saktë. Natyrisht jo në formën që ne e njohim sot në. Shiko, dokumenti i parë a është formula e pakëzimit? Formula e pakëzimit është si shkrimi i parë i konfirmuar, po i hamendësuar është në 1200 diçkan. Bilesun doja të tregoja me që më kujtove këto. Thjesht ka marrë thjesht si referencë vetëm artikujt e Wikipedias, që mund ne do të vëmë dhe linkun po që çdo kush që ka interes e shikon që gjithkohës është një nuk jam bazuar tek në një dokument tjetër sepse aty ndoshta pastaj nuk ka akses kushdo. Edhe do ishte pak e padrejtë nëse unë tani do merra një burim diçkaje tjetër edhe të thosha okay, hajde të flasim me bazat e pa drejta. Por shkrimet më të vjetra janë më të lashta se aq, domethënë sipas formula e pakëzimit, këto janë të pa diskutueshme. Pra të pa diskutueshme është formula e pakëzimit, po. Po, pikërisht. Është dokumenti i parë, ja ta tregoj tani biles në. Okay, Thailand. Ta tregoj në dokument. Po, për qefin e njerëzve. Pra, ja ku e ke, edhe të shkruar në anglisht, earliest undisputed text. Domethënë, tekstet e para, më të rralla, të pa diskutueshme, pra që janë të konfirmuara që është shqip. Po. Domethënë është. Dhe ky është formula e pakëzimit e Gjon Pakzorit e 1462-shit, në mos gaboj, e gjetur. Po. Por, disputed earlier text, domethënë shkon tek 1402-shi, shkon biles edhe më rrallë se aq, shkon edhe më përpara. Pra, e kuptoj. Kjo është për dokumenta që flasim edhe që mund të ketë edhe më të lashta sepse thash, nëse nuk gjenden, nuk do thotë që nuk janë, por nuk po i gjejmë akoma. Edhe fakti që duhet arrish tek kjo pikë, duhet arrish tek një pikë që është konfirmuar që është ajo çka po ti po thua. Ana gjusore. Dhe me që jam këtu, me që jam akoma në shfaqjen, doja të bëja një tabelën e krahasimore të shqipes me gjuhët e tjera për të thënë, për të thënë se sa ndryshon nga gjuhët e Kaukazit. Dhe po flasim gjithmonë me baza banale të Wikipedias. Që gjithkush mund t'i shikoj gjatë gjithë kohës janë të provueshme. Janë atje, domethënë, edhe është mund mos jetë edhe 100% e sakt, sepse ndoshta më duhet provuar se Wikipedia nuk është burimi më i saktë dhe më i besueshëm i është më i përhapur, më neutral, le të themi. Por të paktën është për çdo atje. Kjo është e mirë. Po. Pra ja ku i kemi në shqip, kemi disa shembuj fjalësh dhe janë fjalë bazike fare. Pra, që
një gjë është që kur krahasohet me gjuhë, zakonisht krahasohen fjalë shumë bazike për të kapur lashtësinë e vet. Dhe që janë ose fjalë të përditshme banale në thonjza, ose fjalë pastaj që kanë bën më së shumti me bujqësinë. Që çivet zhvillimi i hershëm i gjuhës. Sepse gjërat e para që njerëzit po emërtonin në zhvillimin e tyre gjuhësor janë vetvetja, njerëzit e afërt, Po janë ato që i duhen. patjetër, por që janë këto të parat. Përjashtim këtu bën të qarat e fëmijës, të fjalët e para të fëmijëve që janë zakonisht, domethënë gërma ose rrokje pothuajse globale, ma, ba, da. Ato nuk merren për bazë gjuhësore për një gjuhë, sepse janë se kanë krijuar fjalë, për shembull tata, mama. Dhe janë pothuajse globale, domethënë shumë pak gjuhë mund të kenë mama ndryshe nga mama, domethënë ose nana, ose papa, janë rrokje bazike njerëzore, domethënë të fëmijëve të para të folurit të fëmijët. Gjithsesi, vazhdojmë këtu dhe po themi muaj i ri ose e re, nën, motër, nat, hund, 3 ose 3, i zi, i kuq, i vert, i kaltër dhe ujk. Gjithë cila është nga një shembull konkret, se nga vjen ose nga mund të vi. Dhe për ne rëndësi ka kjo fjala këtu, PIE ose Proto-Indo-European. Po. Kjo është bazika e jon. Dhe kjo h-ja është ose ndërprerje ose diçka e mesme me i. Mensis, ose mens, ose mes. Do flasim janë teorike, sepse shqiptimin e sakt, asnjëri nga ne nuk mund ta di të fjalëve të para nuk di 2000 vjetësh. Edhe pse sot AI, inteligjenca artificiale, ka arritur të shqiptoj fjalë dhe të shqiptoj, domethënë të krijojë të folurin e gjuhëve ose shumë të vjetra ose të zhdukura, për shembull të folurit e Egjiptit të lashtë. Shumë e frikshme ishte, kam parë një video me atë, ishte domethënë ishte weird, ishte goxha weird ishte atë. Po, është e mrekullueshme, domethënë për njëri që merret me gjuhë, të dish si tingëllohen te shqipja e bazuar në këto para 1000 vjetësh është fenomenale. Sepse asnjëri nga ne sado të përpiqet nuk e bën dot aq mirë, sepse nuk bën dot lidhjet aq shumë me gjitha simbolet për shembull që ka Egjipti i lashtë. Ka miliona mund të ketë simbole, kush e di domethënë, sepse ato i kombinonin dhe i bënin ato baziket, prap me kombinimet e tyre dilnin si simbolet e kinezishte sot që janë gjithë ato. Pra, muaj dhe mens ku lidhen. Në anglisht ke month, latin ke mensis, pra është direkte Proto-Indo-European. Tani, gohet e liga do thonin që m-ja bëhet h dhe k-ja bëhet a, ku do t'jun se qarë. Por fonetikisht nuk funksionon ashtu. Më thënë, gjuhët në zakonisht i njohin fenomenin e ndryshimit të fonemave, ndryshimit të tingujve, që edhe në lakim ose në zgjedhim ndryshojnë, dhe kjo është normale, por do shumë kohë. Nuk ndodhin këto procese kaq shpejt. Më thënë, një q nuk bëhet k aq shpejt, ose një b nuk bëhet. Për shembull, i ka zgjatur populli shqiptar, nuk e di se sa vite që nga goda të thon gota. Dhe ka akoma njerëz që thon goda. Ose qeveria me r të fortë, me r, me qeveria. Ose për shembull këtu në Gjermani ka zgjatur pothuajse 50 e ca vjet, 60 vjet, mos ndoshta më shumë, që të hiqet ajo r-ja e fortë. Dhe kjo u bë për faktin se shqiptohej shumë në për diskutime politike dhe në fjalime të njerëzve që tani nuk e vlet të përmendim, kupton? Po. Nuk janë të padëshiruar. Kranc i fortë është bërë kranc, është ulur ajo r-ja e fortë, është ulur ajo shqiptimi që ka pasur gjermanisht e para 70 vjetësh për shkak. Po ta marrësh kështu është gjunaf, se do ishte çik më e thjeshtë për ne shqiptarë për ta mësuar, po që. Jo detyrimisht, sepse edhe r-ja jon është e butë, ashtu po është thjesht një sa të mësohesh, nuk ka ndonjë. Dhe ajo r-ja e fortë ne do na vriste goxha, sepse nuk në shqip r-n e përdor shumë pak. Në shumë fjalë, shumë pak fjalë në krahasim me r-n që kemi ne. Dhe ja për shembull kush lidhja, çdo kush mund ta aksesojë. Këtë është thjesht në anglisht, in Wikipedia, Albanian language. Edhe mund të thotë kjo i riu për shembull s'pas ka fare. I riu nuk ka asnjë lidhje me këto, sepse treçeriku i tyre merr nga neu, nei, neo. Dhe aty vin gjitha pastaj new, novus, nauas, nov, neos, nor, pothuajse nua, nava, nga sanskritishtja.
Pra ria s'ka Kjo Old Church Slavonic është ajo që u bë për slavishtës, okay. Slavishtja e vjetër, po. Slavishtja e vjetër, që ka shumë lidhje në fakt me sanskritishtën edhe ajo një pjesë. Nga që thonë. Edhe nga gjuhët e vjetra baltike, që është një transformim i saj paga shumë, me sa thuhet. Gjithsesi një gjë shumë interesante në Shqip, që është fenomen, është fjala motor. Domethënë është një skizëm, një krisje e madhe e shqipes në krahasim me gjuhët e tjera, sepse motor vjen teknikisht nga fjala mother ose nga fjala mehter, që është nëna. Në shqip ka marrë motor për motrën. Duke qenë se fjala mehter, mother, mater, mat, meter, edhe kështu me radhë, mitera, sot në greqisht mos gaboj, mitir. Kjo është transformuar në motor tek ne. Domethënë, megjithëse vlerë të lartë kemi dhënë motrës në kulturën tonë. Po e ka thënë dhe etno engjëj të kënga Albanian, ku pika më e rëndë moral për ne është motra. Nuk është se jam aq familjar me të përgjithësi. Më është sa rëndësi ka faktori motor në kulturë, saqë edhe një gjuhësore, një bazë shumë të fortë që është nga fjalët bazike të njeriu, që është nëna. Nga proto-indo-europian që kemi pasur, kështu e kemi bërë motor, ose kemi pasur në motor edhe këta e kanë bërë nën, po besoj se ka shumë gjuhë e këshin marrë në atë mënyrë aq të fortë. Por që e rëndësishme është, sido që t'jetë ndaç motor, ndaç nën, fjala motor në vetvete është kaq e lashtë, sa mehter. Domethënë, pra një gjuhë që ka këtë fjalë kaq të fortë, kaq të vjetër, nuk mund të jetë kaq e re. Pastaj kenata afrohemi pak. Nacht, night, noct, naktis. Po jo, proto-europian që na fis. Nacht në mirë. Po shë sa largohemi pastaj në armenisht, që është gisher. Gisher. Komplet tjetër fjalë. Nuk ose sanskrit që nga shumë afër me sanskritishtën plak. Nakta, po. Po sa afër është latinishtja me sanskritishtën. Po. Nakt. Kështu që shumë e çuditshme. Janë shumë gjuhë të forta, janë shumë gjuhë të lashta. Prandaj po flasim këto janë baza të një gjuhe. Mos duket në një gjë e pashtu. Ama shifet se ku ribashkohet pastaj në ndarje, ke verdha. Ço të kujton fjala gel. Gelb. Gjermanisht kanë gelb. Gelb. Dhe nemi e verdh. Që në fakt mendoj unë është prapë një skizëm e fjalës verd, nga italishtja ose latinishtja verde. Ne kemi marrë dhe këtë transformuar në verdh. Ose po verde, nuk është shile në italisht? Pikërisht, është gjelbra. Po është prapë një skizëm se që është fjala motor ndoshta, më shumë gjasa. Po. Po. Po, okay. Edhe kaltra bleu. E kaltra mendoj ndoshta mund të jetë ajo si fjalë. Se nuk ka lidhje fare me asnjë tjetër. Po tash jo blu është blu plak, e kaltra nuk është blu, e kaltra është e kaltër. Ja, është nuancë blus në fundit. Atë thaj. E kaltra bëhet blu e bëhet e kaltër. Kurreret ajo bëhet blu. Se po bën tani kështu pak si. Po është në spektrin e blus normalisht. Po. Pastaj kemi edhe fjalën e bukur dhe të lash ulk, që është shembulli perfekt i proto-indo-europianës. Ulkos, wolf, lupus, këtu ndryshon latinishtja, se kjo është fjala moderne latine e ujkut. Po. Por që vulgaria është ulk në mos gabohem. Ulku, me diçka tjetër, ulk. Po. Pra, të gjitha këto, kjo është thjesht një krahasim etimologjik në fakt, kjo që po bëhet këtu. Dhe kështu bëhen zakonisht në gjuhësi. Nuk bën një fjalë, nuk merret vetëm nga ana fonetike, në anën e fonemave ose morfemave ose embromorfenave nëse e krahason kështu siç thot Dalipaj në ato të vetat, sepse nuk është aq bazike. Një fjalë ka një gjuhë, ka një kulturë të vetën në vetvete, përveç se ka edhe një tingëllim, që në fakt mund të ngjajë, por mund edhe mos të ngjajë, mund të edhe thjesht një koincidencë e madhe që mund të ngjajë një gjuhë ose mos të ngjajë fare. Shiko, unë i referohem një fenomeni si Dalipaj, prandaj kam quajtur edhe fenomeni Dalipaj në bisedat tona, domethënë për të vetmi fakt, sepse
shiko, unë nuk jam gjuhëtar, domethënë, po kur vjen te puna për zgjidhje problemesh edhe për projektime, domethënë fundja inxhinieri mi pagojnë për të gjetur zgjidhje, domethënë, edhe në një lidhje racionale, domethënë. Është interesante që ti e fut inxhinierin kudo që ti intereson ta bësh. Ma kam vënë re shumë veta, ju premtoj që do vazhdoj ta bëj akoma, kështu që mos u ankoni kot. Është pjesë e sharmit tënd. Edhe ideja është se si e mendoj unë në sytë e mi, domethënë, nëse çdo gjë që zoti Dalipaj domethënë thotë edhe predikon, probabiliteti matematikor që të jetë vetëm Dalipaj që e bën këtë gjë është zakonisht shumë i vogël plak. E ke parasysh, do të kishte minimumi, do ishte dikush në Amerikë, do ishte dikush në Angli, do ishte dikush në Rusi, do ishte dikush në Kinë, domethënë, do ishte gjithmonë dikush që do kishte interesin që të nxirrte një farë lloj risie, domethënë. Do ishte, ora minimumi do ishte edhe një shqiptar tjetër përpara, e kupton, Dalipaj ose 2, 3 se ne shtohemi kështu pastaj, e kupton, nëse bën njëri sa doli Dalipaj, donin edhe 4-5 tjerë për shkak për të televizioni ku dëgjon Atlas, TV Fieri, TV Berati, që janë ato që i shikojnë 3 veta edhe ai shet fara. E kupton? Kështu që probabiliteti matematikor që e ka gjetur ky dhe vetëm ky edhe asnjë lloj njeriu tjetër nuk i ka vajtur mendja, nuk është i pamundur. Është shumë i vakë edhe ke parasysh është. Unë do isha pak skeptik në këtë, sepse mund të ndodhi që edhe mund të jetë e vërteta ajo që thotë. Për shembull, një nga të vërtetat që thotë Dalipaj, që në fakt është shumë interesante, është stoicizmi i gjuhësisë shqiptare. Stoicizmi i gjuhësisë shqiptare. Për shembull, nëse nuk e di a është e vërtetë apo se nuk e kam lexuar çabën në aq. Dhe për kuriozitet kur të jem në Tiranë do gjej fjallorin etimologjik se s'bën që se më ka lindur edhe mua një kuriozitet. Po na e gjej të ta lexojmë dhe ne. Por, nëse sipas Dalipaj gjithmonë e quajmë çabë fjalën plugun, ke parasysh plugun? Ç'është? Okej. Po, plugu që plugojmë tokën. Që plugohet toka, fiks. Sipas Dalipajt, gjithmonë në përshkrimin që bën e Qerm Çabe, kjo fjalë vjen në shqip nga serbishtja. Por thot Dalipaj prap, e ka dhe gjermanishtja. Edhe e ka gjermanishtja. Është flug me pf. Dhe plugoj, ai akti plugimit është flygen. Do djedet flygen. Tani, sa shanse janë që shqipja ta ketë marrë nga serbishtja? Thjesht logjikisht. Tani, goxha shanse janë. Si zero. Pse? Zero. Sepse kur kanë ardhur slavët dhe serbët në Ballkan, shqiptarët e punonin tashmë tokën me plug. Shikondi bazike. Kupton dhe fakti gjithmonë nëse, nuk e di. Gjithmonë nëse e Qerm Çabej ka thënë që kanë marrë nga serbishtja, për mua është gabim trashanik. Po. Jo ka mundësi ta ketë marrë nga serbishtja. Këtu më kap edhe mua mat. Nuk ka si ta ketë marrë nga serbishtja, është absolutisht mund të ketë marrë nga serbishtja ku ta diun. Është Trafcigeri nëse dan, që është Kaçavida në dialektin e Kosovës në shumë vende. Ose ku ta diun ca fjalë që rikvercin për shembull. Që në Kosovë thon indietros me të Shqipërisë, i themi indietros. Pra, eci është mbrapsht për ju me fjalor të pastër, mbrapsht. Me fjalor të pastër në indietro. Sepse gjuha teknike shqipe fatkeqësisht për ne në Shqipëri është pothuajse e tëra nga italishtja e marr. Ne i kemi për fjalor fatkeqësisht. Po është tjetër muhabet. Gjithsesi, këto fjalë mund të ketë marrë shqipja e Kosovës në këtë rast, po shqip gjithsesi, nga serbishtja sepse janë moderne dhe serbishtja vet kur ka ardhur dita i ka marrë nga gjermanishtja. I ka thithur pra nga atje. Por plugun nuk ka se si ta ketë marrë shqipja nga serbishtja sepse është shumë e lashtë si veprime, si objekt, se sa vet ardhja e serbëve e slavëve, më saktë, jo serbëve, se serbët u zhvilluan dhe ata vonë. Nuk mund të thuash tani serbët për slavët e ardhur në shekullin e 6, 7 ose më pozitiv në shekullin e 5 të erës sonë. Pra kur kanë ardhur slavët atje, shqiptarët e punonin gjatë tokën me plug dhe plugonin. Si me qe, si me dorë, plugu ekziston, është një nga mjetet më bazike të po normalisht më i lashtë se sa ato. Po. Dhe nuk e kemi marrë as nga italishtja, edhe nuk e di si është në italisht me thënë drejt, nuk e kemi marrë as nga turqishtja, që shumë më vonë, as nga greqishtja, as nga një gjuhë tjetër.
Kjo është një nga ato fjalët më të forta që vërteton lidhjen indo-gjermanike të shqipes. Kam një pyetje teknikale për këtë sa i përket kësaj pjesës. Është vetëm një fjalë, ne ka shumë fjalë shqipe. Jo, për sa i përket këtyre fjalëve që përdorin për të shpjeguar, domethënë, indo-gjermanike është e njëjta gjë me indo-europiane? Se mua nuk më duket sikur është e njëjta gjë. Është indo-gjermanike dhe indo-europiane janë dy baza. Po. Indo-gjermanike është gjithsesi indo-europiane se gjermaniket si gjuhë në Europë kanë lindur. Duan zonë ne, kështu që është pak më Do të thënë që indo-gjermanikja bën pjesë tek indo-europianet, me pak fjalë. Po, patjetër. Okej. Me sa diun patjetër. Për shembull, një nga gjërat interesante të kësaj nëndegës ose nën karakteristikës së indo-gjermanike është fakti që në gjuhën perse, për shembull, renditja e fjalëve në fjali është në gjuhën gjermane. Fjala shkon në fund. Po. Nëse në gjuhën gjermane kjo traditë e foljes në fund tani është e ruetur vetëm për indirekte rrede, për atë si thonë në shqiptar s'po më vjen indirekt. Kur flet indirekt, më flet unë thash që Leon erdhi këtu atje. Në gjermanisht është vetëm kështu kur citon diku ose kur flet për diçka shkon folja në fund. Në gjuhën perse është për direkt rrede, për veprore. Po. Për mënyrën veprore mos gaboj. Pra, është një nga ato lidhjet gramatikore që ka direkt. Ashtu shumë logjika e fjalëve në fjali në shqip është identike me atë në greqisht, nuk ndryshon asnjë gërm. Dhe shumë e çuditshme me ato mënyra se si ne mendojmë, është shumë e ngjashme me grekët, nga ana gjuhësore flasin gjithmonë. Dhe ndryshon komplet me këta këtej, në grekët edhe vetë kur flasin gjuhë të tjera tuaj, përveç se fonetikisht që kanë shumë vështirë, edhe nga mënyra e të kombinuar të fjalëve në fjali dhe të folurit, shumë shpesh kanë probleme. Sepse kanë atë renditjen e vet të fjalëve në fjali. Ku duhet shkoj kundrinore, ku duhet shkoj folja, ku duhet shkoj pastaj. Po e kanë vërë për shembull kur kanë bërë kanë bërë shkollën e lartë të Duolinguos për greqisht edhe të lumt. Domethënë është nuk logjikisht domethënë siç e kam unë për vesh domethënë ti mësoj gjuhët ose ato pak gjuhë që di, është gjithmonë nga mënyra logjike domethënë duke munduar të gjesh shablonin domethënë se si formohet një fjali, se si tingëllon gjithkohës domethënë edhe nuk është se kishte ndryshime shumë të mëdha nga shqipja domethënë në fjalë formim ose në formimin e fjalive domethënë. Nuk ka, unë s'besoj se ka, sepse më aq sa e di unë gjuhën greke, që nuk është jam një specialist, po do të pyesim miqtë tanë grekofonë. Ndryshimi më i madh që kam vërë unë që edhe mbaj mend sot kësaj dite ishte domethënë që e thonë dhe siç e thonë europianët mbi emrin përpara emrit për shembull. Është ai shembulli që ma ka shpifur ai Duolingo që thoshte Toroz Vazo. Vazo Roz. Domethënë, kurse ne kemi gjithmonë nga mbrapa mbi emrin. Po, ndoshta po. Vetëm kjo më ka ngelur si ndryshim shumë i madh përsa i përket renditjes, domethënë pastaj kështu është gjë te logjikshme. Ne jemi një nga pakta gjuhë që kemi mbrapa mbi emrin mbas emrit. Nice. Edhe po frëngjishtja ka diçka të tilla apo jo? Mos gabojmë edhe rumanishtja ka mbrapa mbi emrin. Fata formoase. Po. Nëse këto mund të flasim edhe herë të tjera. Domethënë, gjuha rumune mos gaboj ka mbi emrin pas emrit si ne. Edhe ka shumë të ngjashme për shkakun me që po flasim për gjuhën rumune, me gjuhën shqipe ka identike. Gjinin familjare të emrit. Mos ma konsumo atë se do vi se s'bën edhe tek rumanishtja edhe tek greqishtja, kam dy pyetje eksplicite këto. Për që të rikthehemi asaj kur u bë ndarja e ekranit në fillim. Domethënë përderisa mendohet 1200, 1300, 1400, domethënë këto të diskutueshmet, jo ato të padiskutueshmet. Në qoftë se një shkrim i tillë, le të themi, hajde po e projektojmë për 1300-ën. Le të themi që është diçka që mund të jetë 1300-ën. Po edhe 1200, çfarë ka? Më edhe 1400-ën. Po në rregull, po. Me bot kuptimin tim të vogël, le të themi, rreth gjuhësisë, duhet minimumi 1000 vite të ekzistojë një gjuhë përpara se të fillojë të shkruhet, apo? Jo detyrimisht. Jo detyrimisht? Jo detyrimisht. Për shembull ti mund të shpikësh një gjuhë dhe e shpik direkt me alfabet, edhe shkruan.
Për shembull Esperantoja është gjuhë shpikur e tëra. Esperanto është bërë me plan. Probabiliteti domethënë që gjuha shqipe të jetë në një nivel si Esperanto që kanë ardhur ca njerëz sot të bëjmë një gjuhë tjetër është. Nuk ishte ky rasti. Thjesht po them faktin që një gjuhë mundet të ekzistojë ose të paktën nëse nuk është gjuha Okej, që ta kuptojmë. Gjuhët krijohen edhe në mënyrë artificiale ndonjëherë. Përse pas interesave politike dhe gjëra. Për shembull, nuk mund të nëse do të bëj të pakënaqur shumë njerëz do thoya gjuha maqedonase është për mua gjuhë e krijuar. Sepse është marrë një dialekt ose një variante e një gjuhe, është kombinuar me disa specifika dhe është bërë gjuhë. Se gëzon shumë njerëz kur e thua këtë, jo që mërzit. Po edhe mërzit disa, ose gjuha bosnjake është gjuhë e krijuar, ose gjuha kroate nëse do, domethënë ose malazezishtja. Po aty do të ndërpres pak, jo Kroatia për shembull kur flasim për gjuhë kroate, aq pak kam lexuar unë quhet serbo-kroate, domethënë nuk quhet as kroate as serbe. Ja, ka qenë termi i vjetër, i përdorur gjatë kohës Jugosllavisë për të unifikuar popujt. Sepse në thelb gjuha serbo-kroate është një në fakt, sepse është e njëjta gjuhë. Në ti mund të kuptosh që nga Kroacia, madje edhe slovenishtja është shumë e afërt. Shumë e afërt. Në që nga Slovenia pothuajse deri në Maqedoni poshtë, edhe maqedonishtja ka shumë nota serbishtes, se mos ja 8 vjetëve të bashkëekzistencës vet me gjuhën serbo-kroate. Pra, ato kanë bërë gjuha serbo-kroate pas 90-tave, sidomos, ka ecur në procesin e kundërt të gjuhës shqipe pas 90-tave. Nëse ne kemi ecur drejt krijimit pothuajse të dy gjuhësisë deri në vitin 90, sidomos mbas atij kongresit të famshëm të drejtshkrimit 72-shit që bën tani 50 vjet mos gabohem. Po. Ata kanë ecur në procesin e kundërt pasaj mbas nesh, domethënë ne kemi ecur në ato vitet komunizmit kemi ecur drejt pothuajse dy gjuhësisë, për pak dhe shumë bë dy gjuhë. Ai procesi i asaj bëri aq të mirë, po edhe aq të këqija bashk, sepse nga një anë, domethënë, fati i madh i joni ishte që edhe dietarët e Kosovës, edhe dashësit e gjuhëtar kosovar, e thithën e pranuan, nuk e diskutuan më faktin që pse kjo gjuhë ka hequr shumë nga këto problemet tona dhe specifikat tona të gegërishës së tyre. Por e morën ashtu, adoptuan thënë, kjo është e vendosëm, do e aplikojmë edhe e aplikuan në mënyrë drakoniane biles në shumë modele. Po. Dhe kjo solli prapë atë reunifikimin gjuhësor që ne kemi sot, që gëzojmë gjithë sot. Ndërkohë që në Jugosllavi, në pjesën tjetër të Jugosllavisë, përveç Kosovës, në atë periudhë punoi ndryshe, punoi për ndarje. Edhe kroatët për shembull gjuhëtarët kroat kanë rigërmuar ca fjalë shumë të vjetra, dhe kanë risjell nga slavishtja, fondi slavisht i vjetër për ta ribërë gjuhën e tyre, për ta si që ta ndajnë e ta bëjnë gjuhë më vete. Në ka shumë pastaj deri qesharak në kroatisht, që realisht tingëllojnë shumë vulgare dhe shumë banale se si janë marrë, domethënë, dhe si janë shtyrë me forcë që t'jenë ato. Për shembull aeroportit. Gjithë gjuhët e tjera slave aty vërdisën, ka aeroport, aerodrom, me shumë pak përjashtime. Kroatët thënë Zrashna Luka, port ajri, pra liman ajri. Nëse do të qesh realisht do të them një shembull tjetër. Është pak banale, por nuk e dia mund ta them apo jo. S'ka problem. Jeni spoiler alert, nëse keni ndjeshmëri të lartë. Është fjalë gjuhës, domethënë është fjalë për fjalën orgazm. Pra klimaks, orgazm. Po. Nëse në serbisht edhe në pjesët e tjera të slavisht thuhet orgazm, nga latinishtja, kroatët kanë nxjerrë nga arkivi slav fjalën sladoshqashje. Jo. Po. Sladoshqashje. Që në vetvete është ai momenti apo kulminimi i ëmbël. Jo, sladoshqashje që tingëllon fikse një fjalë që do e thoje që mos ta arria atje, ta zgjasje edhe pak. Sladoshqashje. Pashtu është. Po, është edhe në gjuhën ruse, si fjalë ekziston në fondin e gjuhës ruse, por shumë arkaike, mund ta gjesh nëpër tekstet e Tolstoit ose të Lermontovit ose të këtyre që flasin për atë dashurinë
e po pale të madhe, ku ta diun dhe japin nota në kabina tragjizmi romantik me një fjalë si sladëshashje. Ose sladëshashje. Po që në termat e sot të modern, domethënë të ngëllon shumë është fryr. Edhe gjithsesi domethënë goxha interesante domethënë se si termat modern merren zakonisht fjalë ose të fjalë nga gjuhë të glorifikuara siç është greqishtja ose fjalë nga gjuhë latine që është le të themi në formën siç ne I përdorim për të përshkruar disa gjëra, për momentin inekzistente, që nuk ekziston më. Nuk e flet me një kusht, domethënë ashtu siç ne e përdorim për shembull në terma fizik apo mekanik apo në të tjera ku dëgjojmë tash në anatominë e mjekësisë përdorim se fizika dhe në ato të tjera anatomia është të qenë të drejtë edhe bimët përdorim greqishten kurse për anatominë përdorin latinistë është goxha interesante domethënë se si njeriu ka vendosur që okay këto gjëra do I themi kështu dhe këto gjëra kështu. Po kjo është edhe logjike në vetvete sepse popujt për shembull bashkëveprojnë. Edhe në rast se kur ke pasur popull të një perandorie të madhe për shembull, flasim perandorinë otomane, perandorinë austro-hungareze, perandorinë japoneze në anën tjetër të globit, perandorinë ruse, ose Francën, perandorinë franceze me kolonitë e veta. Do gjitha perandoritë kanë krijuar standardet e veta, perandorinë britanike me kolonitë e veta. Dhe çdo njeri ka pasur standardet e veta, pastaj kur ka ardhur momenti që të gjitha këto gjëra duhet të përballeshin me njëra tjetrën, duhet të ndërthureshin ose duhet të paktën diskutoheshin, nëse unë të flas për 30 inçet e këtë diun një lloj bime, ti që vjen nga ana tjetër më flet për 25 centim këtë diun të pemës së çajit, këtë diun. Një shembull idiot. Njëri flet për diçka, tjetri flet për diçka tjetër, duhet të kesh një bazë, një emërues të përbashkët. Si me një simace pra inç ose centimetra, pa ashtu edhe në gjuhë. Pra si mund ta di një shkencëtar I shekullit të 17-16 që vinte nga një stepat e Rusisë, që fliste për ato bimët e veta atje të endemike të liçeneve, të liçenit Baltik, edhe të liçenit Baikal, më fal. Të sqaronte një shkencëtar biolog të Francës që kishte terminologjinë e vet, ose duhet të kalonte shumë kohë atje që të mësonte terminologjinë e vendit, ti dinte edhe t'ia shpjegonte me gjëra, që është një si lloj I kësaj bime, po është kështu ka këtë karakteristika. Jo, atë e kuptoj unë edhe e marr mirëqen domethënë që globalizuar dhe është marrë një lingua franca. Aty duket domethënë bukuria e kësaj vendosje sepse edhe vende si Rusia apo më tej Kazakistan apo Kin apo ka qenë një vend atë, Kazakistani ka qenë pjesë e Bashkimit Sovjetik. Ose perandorisë madhe ruse. Domethënë me sa di unë domethënë edhe shumë vende të Azisë së largët përdorin të njëjtin përshkrim për sa I përket pjesëve të trupit ku latinishtja ka qenë thjesht diku. Po sepse ajo është bërë në një moment të caktuar lingua franca dhe ose është bërë me dhunë, pra janë detyruar shkencëtarët e vendeve XY që ta përdorin, ose është bërë automatikisht duke qenë se nuk mund të flisnin më me kolegët e vet jashtë atij perimetrit vet kufirit. Po dhe është logjike. Është mekanik, është mjet, domethënë. Shumë bukur sot. Nëse unë të flas ty për AI-n, pra për në gjermanisht ke KI, këshillin inteligencë. Në shqip ke IA, inteligjencë artificiale. E disa e bukur është kjo shumë që më mori, sepse të mëra. Për mua specifikisht në Gjermani, në gjermanisht kjo KI do të thotë konstruktive inxhinier-bau. Do të thotë inxhinieri konstruktive. Jo, po kjo është vetëm në terminologjinë tënde specifike të ndërtimit. Por në terminologjinë e përgjithshme gjermane, kur thua KI, nuk kupton njëri me atë konstruktive inxhinier çfarë the. Se nuk e di. Po kur thuhet KI kudo në për çdo gazetë gjermane, në për çdo media, në për çdo postim, kur është gërma K dhe I bash, do thotë inteligjencë artificiale. Por nëse ky e përdor të njëjtën gjë, pra një shkencëtar gjerman sot ose një programues gjerman sot, flet me kolegët e vet në Amerikë që bëjnë në një seminar ku do të ose çfarë, nuk do flasë gjithkohës KI, pa u përkthyer normalisht gjithmonë flasin. Zakonisht thotë AI. Artificial intelligence. Edhe në AI, nuk themi IA, AI themi. Për shembull, të jap një shembull tjetër nga fusha ime e ekspertizës. Për shembull, ne përdorim shumë atë që quhet MU, Maschinelle Übersetzung. Përkthimin e makinës. Pra, përdorimi I inteligjencës artificiale në përkthim. Po. Termi është MU në gjermanisht, MU. Por nuk e përdor njëri MU. Edhe kur flasim me kolegë të tjerë, madje kur flasim gjermanisht, përdorim MT, machine translation, sepse gjithë bota përdor MT, më tën. Po.
Anglishtja është lingua franca e biznesit dhe është lingua franca e teknologjisë sot për sot. Nuk e di, thjesht shif postimet e të gjithë profesioneve që kërkohen për programime, për këto, të gjitha janë absolutisht anglisht. Shumë pak ke në Gjermani, sepse nuk është e nevojshme se gjua në vetvete është kjo, për nëse sot kjo gjuhë është bërë vetvetiu gjuha e teknologjisë. Imagjino për 50 vjet, sa njerëz do flasin akoma gjermanisht në këtë mënyrë? Shumë pak. Ose shqip, nëse do. Sa njerëz do flasin anglisht në Shqipëri për këtë temë vetëm? Do bëjmë një episod specifik për këtë pjesën e asimilimit se unë e konsideroj si një lloj asimilimi i gjuhës që ka shumë të mira edhe le të themi të mira imediate që kjo sjell, domethënë përdorimi i një gjuhe, po ka mbase në largësi në të ardhmet disa pasoja që janë të parikthyer. Gjithsesi, çka çdo gjuhë është në proces, mos harro edhe këtë. Sepse nëse një gjuhë, nëse shqipja sot do vendoste, ose ne si shqiptar do vendosim ta linim shqipen në këtë nivel që ka sot, pa folur asnjë fjalë moderne, do vinte momenti që në 20 vjet shqipja do ishte gjuha më arkaike e Europës. E kemi provuar, ne kemi bërë një herë dhe është sa mirë na ka dalë. Domethënë, nuk e lë dot një gjuhë ti që është, domethënë gjuha është e bërë për tu aktivizuar, për tu folur, për tu përdorur. Nuk mund të lësh një gjuhë të izoluar me idenë që ta ruash. Gjuha nuk ruhet ashtu. Sepse do izolohet, do bëhet një mikrogrup atje që do e mbajë edhe do bëhet arkaike në vetvete. Duke qenë se gjuhët e tjera ose dialektet e tjera po të njëjtës gjuhë do evoluojnë, do zhvillohen në një mënyrë të tillë, saqë kjo do ngelet çu pastaj si, ku e diun ajo gjuha plak e Europës, janë dhe këta këtu, po këta s'din akoma se ç'është. Se ç'është inteligjenca artificiale, se nuk e kanë. Slava, shqisht ajo gjë atje. Pyetje direkte, domethënë që më mos e zgjatëmi shumë është po bëj në një pyetje bashkë, domethënë sepse pyetja është e njëjtë për dy gjëra ndryshme që është gjuha greke moderne që njohim më sot, edhe ajo që pretendojnë e Homerit që ka shkruar Iliadën dhe Odiseen, dhe gjuha rumune. Qarkullojnë, domethënë, jo vetëm në TikTok radhë, por shumë edhe në Google, për shembull, mund të ka si këto tabela që ne pam, që ishin deri diku le të themi krahasimore, po dukeshin që kishin një farë lloj profesionaliteti në ndërtimin e tyre dhe në përhapjen e fjalëve. Jo aq mirë janë tabelat e tjera, për shembull, ku krahasojnë gjuhën shqipe me një greqishte të vjetër, të pretenduar të vjetër dhe greqishte moderne, ku gjuha shqipe X fjalë i ka identike pothuajse me greqishtën e vjetër dhe greqishtja moderne i ka ndryshe. Edhe të njëjta gjë ekziston edhe me gjuhën rumune, kur ka tabela, domethënë që parashtrohen fjalë pafund, domethënë që presupozohet që rumunët i kanë marrë nga gjuha shqipe. Ke informacion dhe nëse po, cili? Tani, unë për greqishtën e vjetër nuk kam shumë informacion, se nuk e njoh si gjuhë. Do të thonë unë greqishtën edhe moderne nuk është e njoh shumë mirë dhe nuk mund të flas por nga vetë logjika gjuhësore, nëse dy gjuhë janë shumë afër njëra tjetrës, janë shumë pranë njëra tjetrës, siç ka qenë shqipja dhe greqishtja, sado, po edhe një vit të jenë afër, do marrin dhe do japin diçka, nëse nuk i ndan në një kufi të hekur siç u ndan për 50 vjet me Greqinë. Jo, më të mendosh janë minimum 1000 e ca vjet që janë buz me njëri tjetrin. Edhe nuk ka pas kufi atëherë se tani. Domethënë, ideja e kufive modern, izolimeve atyre, dhe leve të qëndrimit është shumë moderne. Ndërkohë që popujt përpara kanë shumë të lidhur me njëri tjetrin, kemi qenë një shtet për 500 ca vjet. Mos kishte asnjë kufi, mund të jetoje në Athinë, mund të shkoje, është më mirë se Bashkimi Evropian sot. Pra, në sensin dy gjuhë që kanë bashkëjetuar kaq gjatë, kaq pranë, kanë dhënë nga njëra tjetra në mënyrë të padiskutueshme. Ka marrë shqipja nga greqishtja, ka marrë greqishtja nga shqipja. Se si, është tjetër gjë, është relative, sepse gjithmonë ka një gjuhë që do jetë çik më dominante, tjetër do jetë më pak. Kjo është e mira dhe e keqja. Është siç është, nuk është fakt, nuk po them tani. Kjo nuk e bën shqipen më të mirë se greqishtja, ashtu siç nuk e bën dhe greqishtën më të mirë se shqipja, faktikisht ka marrë njëra nga tjetra. Është thjesht rastësi historike që ka ndodhur, dhe gjuha ka ardhur në këtë nivel sot, që ka marrë më shumë greqishtja nga shqipja, shqipja nga greqishtja se greqishtja nga shqipja. Paktën me çdim zyrtarisht. Tani mund të ketë ngjarë me greqishtën e lashtë. Nuk e di, nuk e kam lexuar greqishtën e lashtë.
por fakti që, siç thash, kanë qenë kaq afër, kaq gjatë, është e padiskutueshme që do kenë elementet beta. Do thënë ka elemente të mitologjisë greke që ndodh në vendet ku sot është Shqipëria, si shtet. Do thënë rrëmbimi i Persefonës nga Adi ka ndodhur në Shqipëri pak a shumë, në Shqipërinë e sotshme. Edhe shumë gjëra të tjera, domethënë që s'tani s'po më vjen se edhe unë mitologjinë greke nuk është se mbaj mend super, por këtë e di si element, rrëmbimin e Persefonit. Ishujt grek nuk është se kanë qenë shumë larg nga ne, Itaka e këto ku kanë ndërthyer rrëfenjat e tyre, pra. Dhe tashmë nuk është se ka pas ndonjë ndarje si sot me thik. Kështu që mundësia ekziston, po. Mund të provohet derisa nuk kemi fakte të shkruara të shqipes, jo. Ky është problemi i madh. Prandaj po kthehemi ke ajo pjesa e parë që nëse ka dëshmi të shkruara të shqipes të gjetura, nëse ka në Greqi, me shumë gjasa ato nuk shpallen për faktin që të ruajnë atë imazhin e lashësisë greqishtes dhe mbi vendosjes së saj ndaj gjuhëve të tjera, në këtë rast shqipes. Mund të ketë ndodhur, nuk e dim. Pra tash, nëse nuk ke fakte, nuk flet dot në atë mënyrë. Në ti ke atë çka ke. Dhe gjuhëtarët pastaj ata që do bëjnë etimologjinë e pastër, jo vetëm bazuar në fonetik, pra në marfema, se marfema në vetvete në fakt fonetikën ka bazë, sidomos atë transformime fonetike që thot Dalipaj. Nëse lihet vetëm me aq, pastaj është e mangët. Edhe bie shumë poshtë, shumë shpejt dhe shumë kollaj. Për të kaluar pak rumanisht. Rumanisht me shqipen kanë shumë përbashkëta. Aty mund flas më ashtu se si gjuha e njoh më mirë. Shumë më mirë bilet. E kuptoj. Po, si thash ndoshta në fillim rumanisht me shqipen. Të lutem se e gjeta diçka që t'i japim pak sens. Mund të ndaj diçka përpara se të kalojmë te rumanishtja, sapo gjeta diçka që kuriozo tani për çfarë po flet. Okej. Të them çfarë. Ndaj këtë me miqtan. Po. A e shef këtë? Po e shoh. Tashi për shembull, gjërat e tilla qarkullojnë domethënë krye kaput nga të gjitha anat, edhe çfarë prezantohet në këtë pjesë është në rastin, le të themi, në anglisht është curse num in Albanian, I don't know, unë se di se çfarë është num. Nëmur, të nëm është dikë. Nëmur, okay. Mallkim, të mallkosh dikë. Në greqishtën e lashtë që ka nëm me të njëjtën ë, edhe në greqishtën e moderne ka tara. Ose le të marrë një fjalë pak më fill. Në shqipen moderne është mallkim, ama nuk është nëm. Mallkoj. Po hajde. Po nëm ç'është? Nëm, unë nëm dikë, po është e vjetër, është arkaike. Biesh këtë nëmuna, të thon diçka? Po. Nuk para dore, ne themi mallkoj tani. Mallkoj dikë ose diçka. Nuk e nëm. Megjithëse unë se di pse ato bishë. Nëmën në dialekt është më jetë. Po. Field, thot fjala e tretë për shembull, për kështu. Fush, po. Në shqip është ara. Okay, ara e punës. Po. Po, në ancient Greek arura, edhe në modern Greek horafi. Është një variante, disa fjalë të tilla, që greqishtja ka evoluar si edhe shqipja. Po. Kështu që mund të jetë edhe ajo kelistos. Hallo. Okay. Lesios, mala. E kupton, janë këto gjëra të tilla që qarkullojnë domethënë lart e poshtë, që jo domosdoshmërisht janë të faktuara, po flasin, konsumohen edhe gjua ka variante. Dikush e merr mirë qen. Po mirë, pra, edhe gjua ka variante. Për shembull, mund të ketë qenë që mund të ketë pas marrë greqishtja e lashtë këto nga shqipja, edhe në kalimin e kohës kanë evoluar dhe kanë ndryshuar. Siç edhe shqipja ka marrë fjalë për shembull akoma. Ne përdorim sot akoma, po them kemi shqip ende. Po. Kemi enden. Pse akoma nga vjen? Sipas fontave vjen nga greqishtja. Në greqisht thonë akoma, akoma. Okej. Po. Ende. Ende. Unë kur përdor fjalën ende më duket vetja si më shumë i shkolluar. Ende. Imagjino si bie sikur do apostafat. Nuk më ke kthyer përgjigje. Si bie sikur do apostafat. Ose posaçërisht. Looks
Po apostafat është kështu latinisht, italisht, si Me sa kupton, nga apostolim. Apostofato dom. Po agron. Ashtu është. Apostofato, fap, bën apostafat. Po, bie foja. Rumanishtja vllai. Rumanishtja. E faktuar është rumanishtja ka 200 disa fjalë nga shqipja. Të marra nga shqipja. Të faktuara nga 200 200 e ca janë të vërtetuara që janë nga gjuha shqipe. Për shembull fjala buz, buza, buzele në romanisht. Mëzull. I biri kalit, i vogli kalit. I biri kalit. Klyshi kalit. Jo klyshi kalit, i biri kalit. E nuk e di se sa të tjera, po këto të dyja që janë fiksuar që mësonin në romanisht. Flutur në romanisht? Jo, nuk e tham flutur. Flutre. Jo, nuk besoj që dhan fluturës, fluture. Ora shu I thonë se takova njërin para një javë, që bëm muhabet dhe po kalonin fjalë me fjalë kështu kotë edhe. Ndoshta, nuk e di. Nuk e di se dhan fluturës romanisht. Diçka me bukurinë kishte kështu. S'ka kuptim. Ose mund të gjua rumune, po pastaj gjua rumune është tjetër me gjuhën rumune. Nuk duhet ngatruar sepse ka shumë ndikime nga vendet ku është folur varianti lokal I rumunes. Pra ato pastaj nuk u digjën në ai ndarje. Ka nga shqipja dhe është vërtetuar dhe janë. Pastaj të identike ka femërore, gjinin femërore, me formimin me ë dhe a. Me të njëjtën ë, si gjermanishtja ka 2 ë, ka një ë të lehtë, si tonën ë, ka dhe një ë të fortë që është ë, e mbyllur hundore. Po. Pra, fjalën gjinin femërore njëjsin e ka identik si në shqip. A. Fata, buza, cara, limba. Nisë që vajza, gota, me ë dhe a në fund, është identike njëjsi. Olton, po si e vërteton dikush që kemi marrë ne nga ata po ata nga ne? Kjo është pyetje shumë interesante. Kjo është pyetje realisht interesante. Si vërtetoj që e ka marrë? Kjo nga kontakti mes gjuhëve ose mes popujve, me faktor historik ka të bëjë shumë. Edhe dyta mes asaj se ku shfaqet si fillim si fjalë ose si rrënjë. Këto të dyja janë ato 2 faktorët kryesorë me sa di unë. Më së pari, si ka qenë kontakti, se diku e more, nuk është se erdhi dikush nga eri bëldam edhe tha që duhet thuash buzës buz, edhe mëzit mëz. Ti e ke marrë nga një kontakt edhe nga një gjë. Mund të kesh për shembull ndruar fjalën që ti kishe, sepse një fjalë u bë modë dhe ti e more ose fjalën tënde të vjetër rumune që kishe për atë gjë, dhe fute fjalën shqipe zëm edhe ajo u bë. Ose mund të ketë qenë që kuajt, për shembull me rastin e mëzit, kuajt ti ke mbler të parët nga fiset ilire ose shqiptare. Edhe normalisht qa është kjo, mëz, mëz e mora, kupton? Bëj 2 mëz avllajt e ika. Ashtu është, ke shumë gjëra që ke marrë ashtu. Më thon, ka shumë bazike, në njëherë emërtimi I gjërave është realisht bazik. Ti mendon se është shumë I thellë dhe shumë I menduar, po jo, në fakt, gjetja e emërtimi është shumë bazike. Më vulgare, mundshme të më ordinere. Ti ende përdor fjalën kolinoz në shqip. Ende. Për pastën e dhëmbëve. Kolinoz nga vjen plan? Kolinoz vjen nga marka Kolinoz që ka ekzistuar gjithkohë, që është shkruar Kolinoz. Si mund shkruhet Colgate ose këtë diun, Palmolive, çka ka këto. Jo, si Red Bull, më bëj 2 Red Bull. Po, Red Bulli urdhëron, Red Bulli vetvete. Don ti ke edhe këto pijet e tjera energjike që ti quhen Red Bull. Jo të Red Bullin tonë, të Red Bullin tjetër, këtë diun. Po kënë këto që kanë gjerman tempo, se unë tempo nuk e trahtoj. Pallomat e famshme në kosovarçe, dialektin kosovar. Po, palloma. Kjo është palloma? Palloma asaj në Kosovar. Jo, për zotin, sot e mora vesh. E di, unë kisha një bisedë me një mikën time. Shamime prej letre, I thon, në Kosovë I thon zakonisht pallom. Sepse ka qenë firma Paloma që shiste para. Ama një pallombe? Ne. Me një mikeshën time në një space që ishim u gajasën ata sepse unë thoya ora vlla nuk po gjej dot pec. Po pec. Po këto në Kosovë pec. Po. I thojnë organi gjinital të një mashkulli të vogël, të një djali. Okay. Që ne I themi
spoiler, kemi një fjalë të madhe. Ose alert, ne I themi, do të thënë, ose bibilush, ose pashën në fund, e kupton? Edhe ju duk shumë fani, do me thënë, që unë kërkoja në gjithë Berlinin dhe nuk gjeja një pecë. E di si thonë në gjermanisht të njëjtës fjalë? Ha. Për organin e kështë fjalë, ne për pecën. Jo për pecën. Po, schnabli. Schnabeli. Po. Ose lulu. Lulu, nuk ka mundësi. Po normalisht çdo gjuhë ka këto, sepse duhet gjetur një fjalë e përshtatshme adekuate për fëmijën. Mos ja ashtu gjërat direkt. Normalisht, do t'ja bësh një çik kështu si duket si lojë, të tingëlloj dhe një çik bukur, të ketë një çik rim, të jetë e rimueshme. Patjetër. Domethënë, rumunët e kanë marrë nga ne dhe ne faktojmë këtë për vetëm një fakt, domethënë që ne kemi përdorur më parë. Nga ne, domethënë jo nga ne. Sepse çdo gjuhë, është detyra e gjuhëtarëve të gjuhës vet që të faktojnë se nga kanë marrë fjalët e veta. Po. Dhe ata, më thënë, e servirin ne si informacion faktin që 200 e ca fjalë të fondit aktiv të gjuhës rumune janë nga gjuha shqipe e faktuar. Mund të jenë edhe më shumë të pafaktuara. Por, to janë të faktuara, ekzistojnë. Pra është, domethënë, këtë nuk e themi ne, këtë e thonë vetë rumunët. Po këtë e thon rumunët pra, sepse nuk kemi ne të drejtë tani të themi rumunëve ta kemi dhënë fjalë. Ti me realist. Domethënë, studime gjuhësore bëhen në mënyrë të tillë që gjuhëtarët e vendit të vet që kanë ose që kanë interes në gjuhën, se kjo është një nga ato tema që realisht unë isha shumë jo dakord me Dalipajn edhe Kocaqin në një moment, që thoshin që gjuhëtarët shqiptar duhet të bëjnë gjuhën shqipe, sa ata e dinë gjuhën shqipe, dinë atë jo, nuk ka nevojë të dish gjuhën shqipe se s'bën për të studiuar gjuhën shqipe, e për qenë banolog. Natyrisht është rasti ideal për të qenë, domethënë nëse ti je shqiptar vetë studion gjuhën tënde, që në lindje është një plus shumë i madh që ka. Por nuk është detyrimisht një mas, një detyrim që të jesh se s'bën shqiptar që të jesh studiues i gjuhës shqipe. Aq më shumë nëse fillon për shembull logo më mëdhenj që njohun është Gustav Mahler edhe ai vetëm shqiptar që është. Sa ka domethënë. Ti ke Robert Elzin të fundit që Robert Elzi thotë diçka? Mua jo, po që një nga albanologu më të famshëm, edhe që është kanadez, ka qenë. Ka jetuar këtu në Berlin shumë vite dhe është varrosur në Thet. Pra, në Thet. Po në Thet. Pra, nuk ka nevojë të jesh detyrimisht shqiptar për të qenë albanolog, për të dashur gjuhën shqipe, për të dashur popullin shqiptar, për të dashur kulturën shqiptare. Është një plus i madh sepse ndihmon ty, unë do kem shumë më të lehtë të ulumtoj mbi shqipen se ka pasur Elzi në kot vet. Absolutisht. Por nuk është detyrim që të dish se s'bën ti shqiptar. Unë kam një pyetje të fundit për ty. Në një gjë ka të drejtë, edhe Dalipa e dikush. Ne, siç e përmendën ti në fillim fare të fjalës tënde, është që ne mësojmë shumë gjëra të vakta, domethënë në shkollë. Kur mësojmë për veten tonë, i mësojmë gjysma duket kështu si pa krip, si pa piper, e kupton, e servirur kështu e gatshme, një lloj shabloni që nuk ka asnjë nuancë, nuk ngjall asnjë lloj interesi, e mëson si një datë që duhet ta dish për ta shkruar diku në një letër provimi. Domethënë, shumë gjëra, shumë informacione për shembull, dhe unë që i kam marrë kur bisedojmë bashkë, domethënë që ti më korrigjon sa herë i kam nga burime, domethënë që jo detyrimisht janë të besueshme, por fal vëlla im, po është i vetmi që unë kam pasur për të marrë një informacion të mëtejshëm, sepse kurrikula shkollore fatkeqësisht në Shqipëri nuk i ushtron këtë gjë, dhe që lidhet po me këtë gjë është që duket sikur nuk ka asnjë lloj kërkimi, nuk ka punë kërkimore, nuk ka lloj zhvillimi në për të institutin e gjuhës. Unë kam dëgjuar Plumë Gjufin tek thoshte që në Vatikan kur ka bërë librin e vetë arbëve të jonit, domethënë të njëjta dokumenta që ai do të studionte, që ishin dokumentat të Vatikanit nga letra të njerëzve nga Shqipëria në Shqip. Ishte Plumë Gjufi edhe 13 turq. Domethënë dhe turku ka interes të studiojë domethënë se çfarë është dokumentuar në ato kohë në Shqipëri dhe në gjuhën shqipe, dhe nga Shqipëria pa asnjë lloj interesi, as do kush, edhe vetë kur ka bërë kërkimin pa asnjë lloj mbështetje nga shteti, domethënë. Unë nuk kuptoj pse kjo ndodh. Okej, atëre, problemi nuk është në fakt që çfarë na mësohet. Problemi është që qasja që kanë ndaj historisë në vetvete.
Fatkeqësisht edhe Plum Xhufi nuk është në përjashtim i madh. Ti jemi realist, sepse janë shumë ajo që kam hasur unë me historinë, kur kam studuar dhe histori këtu në Berlin, është fakti që ne jemi shumë totemist në historisë tonë në të mënyrë. Nuk është e vërtetë. Historia jonë është historia e çdo vendi tjetër të botës. Ka të mirat, ka të këqijat e veta. Ne kemi parë figura, domethënë, shumë të palidhura me interesin e tyre, saqë të lidhura me interesin kombëtar të madh. Por çdo njeri ne harrojmë që çdo individ i historisë, që nga Skënderbeu, Pirroja e Pirrit, kushdo ti, çdo individ i mundshëm që ka bërë histori në një farë mënyrë ose një tjetër, ka pasur interesin e vet të parit. Diskutohet, po. Pikërisht, Ismail Qemali për shembull ka pasur interesin e vet të parën që gati ishte një aparat çik, pa ka fjalë, një nënpunës i thjesht i perandorisë osmane në një vend ku e dërguan ata, donte të ishte të mbiste të paktën në Stamboll ose të ishte akoma relevante dhe prandaj tha okay, ose do hum në një provincë të perandorisë ku ta çonin, ose do marr diçka tjetër edhe mbasi doli në pension, pastaj mendoi okay, domethënë. Tani do bëj diçka. Të bëri atë që bëri, bravo qoftë, nuk po ne zhveshim shumë si Skënderbeu dhe Ismail Qemali interesat e tyre personale, ne zhveshim shumë personazhin historik nga personi në vetvete, që në fakt është shumë e rëndësishme për të kuptuar sot se si bëhet historia, si zhvillohet historia në vetvete, dhe cilat janë ato pas skenat e historisë, në fakt në fund të fundit bëjnë këtë që të madhe. Edhe mitizimin, glorifikimin e figurave, pa i parë njerëz dhe si njerëz, dhe që okay, kanë qenë në një moment që kanë marrë vendime të caktuara, si për mirë se për keq. Për mirë për ata, për keq për vendin, për mirë për vendin, për keq për ata si njerëz. Pra ne i zhveshim realisht nga ana njerëzore e tyre. Kjo është mënyra e vjetër e history making, storytelling. Kjo është mënyra klasike e asaj që okay, Napoleon Bonaparte, bëri këtë bëri atë, mëri atë, Lenini bëri këtë bëri atë. Sot tendenca e historisë në fakt është tjetër kund, është një shift tjetër që e bën individin kryesor. Individi është ai në qendër të historisë. Nuk është e madhe ajo panorama e madhe, ku dim populli, kombi, shteti, është individi në vetvete dhe individi shqiptar në këtë rast, si ka evoluar populli, individi, personi, personaliteti i tij më saktë nga historia para pavarësisë, gjatë pavarësisë, në kohën e Zogut, pas kohës Zogut, në luftën flas, pas luftës në kohën e diktaturës edhe më vonë gjatë kohës pas diktaturës. Pra, janë procese. Çdo gjë është një proces në vetvete. Fillon, ka kulminimin, perëndon bie. Dhe ky është problemi i madh në Shqipëri, që nuk pranohet të rishikohen gjërat. Dhe kjo ndodh kudo, domethënë, është për çdo fenomen, nuk pranohet të rishikohet rishkrimi i historisë siç duhet të rishkruhet. Pra, me të mirat dhe me të këqijat e veta të çdo personazhi, me të mirat dhe të këqijat e veta të çdo eventi. Kam një shembull idiot fare, mbledhjen e Mukës. Ka ndodhur në 1943 në gusht, se e kam pasur një konkurs historie, edhe kam fituar me këtë pyetje. Po, në gjimnaz. Dhe mbaj mend se çfarë ishte vendosur në mbledhjen e Mukës, si më kryesorja ishte fakti që ballistët edhe komunistët të luftonin së bashku, të ishin të bashkuar deri të paktën deri në mbarim të luftës, pas mbarimit të luftës pastaj të shihnin bënin zgjedhje dhe të vendosin çfarë do bënin. Thelbi. Komunistët nuk e respektuan këtë. I ka akuzuan ballistët për bashkëpunim me fashistët, edhe e shfrytzuan si pretekst për t'i hequr totalisht nga skena pas luftës. Ordra. Më thënë, në vetvete mbledhja e Mukës si akt është një gjë fenomenale. Por sjellja e komunistëve pastaj është mizerabël, sepse ata e bën puçin ballistëve për këtë. Ata u bashkuan në atë moment. Në pretekste me pretendime të kota, më vonë komunistët e shfrytzuan si pikë dhe thanë okay, prit se. Dhe kjo ka ndodhur më pothuajse tamam një vit mbas mbledhjes Mukës. Se në 44 në çlirur Shqipëria, domethënë kulminimi aq i luftës aq ka qenë, fundi 43-shit, fillimi 44, sa filloi ra derisa ikën fare gjermanë në 44 në nëntor. Pra, domethënë është aq e çuditshme se si ne kemi parë vetëm nga kjo anë, këtë dhe pastaj okay, ti ke narrativën komuniste që ata ballistët bashkëpunonin me fashistët e kryen Le të imagjinojmë për një sekond se si do ishte Shqipëria sikur ballistët kishin bërë këtë gjë. Dhe ne të ishim rritur në një shtet demokrat.
Shiko, vështirë se do kishte ndodhur ajo skenar, sepse ishin ndarë gjatë sferat e ndikimit në mbledhjen e Jaltës, edhe në mbledhjen e Teheranit. Domethënë me Churchillit, Stalinit edhe këtia, s'po vjen tani, Amerikanit, Rooseveltin duke qenë ato. S'të mbaj mend janë trash. Po që ishin ndarë sferat e interesit. Ne ishim gjatë në sferën lindore, nuk e luante topi atë. Fuqitë e mëdha do mbështesin prapë të majtët, pra komunistët, e ne do përfundonim aty ku përfunduam, sepse do siç mbështeten të djathtët në komunistët është shumë të fortë në Greqi. Është një smasë të fortë në Greqi komuniste. Ja dhe sot bile si më atëherë. Po pra fituan të djathtët, fituan forca demokratike. Në Itali komunistët rimorën vendin. Po nuk fituan. Po nuk fituan. Italia u rreshtua në perëndim, se kështu ishte sfera e interesit ku duhet binte. Ishin ndarë gjërat, nuk mund të mundohemi ne ndonjëherë. Jo, kot mundoj, por ne nuk e dinim në atë periudhë se ç'do të ndodhte. Nuk e dinte njëri se si do përfundonte lutë. Nuk e dinte njëri marrëveshjet e fsheta. Atëherë Elton, një fjali, mesazh apo dëgjon një prolog apo nuk e di si quhen këto gjëra, domethënë, nëse njëri pyet për gjuhën shqipe, domethënë, apo çfarë gjuhë flisni ju, domethënë, çfarë duhet i themi ne, si do ta prezantojmë ne? Me gjithë tyre që folëm, domethënë fakte, jo fakte, thriller, pralla, auiu, domethënë etj. Kur ne prezantojmë gjuhën tonë, si duhet i referohemi dhe si mund t'ja përshkruajmë dikushit, t'ja ngrejmë atyre interesin që ata të nice. Edhe Ti rrisim interesin që ata të mbase të ulumtojnë edhe mbase do ketë një tek tu që do të interesohet dhe do të mësoj 2-3 fjalë. Shiko, nëse një njeri ka interes të mësoj gjuhë ose të ulumtoj, se ulumtimi është fjalë shumë e madhe, të ulumtoj gjuhë, nuk ka nevojë të arrisësh ti interesin sepse i rrit automatikisht nga gjuha shqipe, sapo bie në kontakt me shqipen. Me një gjuhë kaq qendrore dhe kaq të ndryshme, dhe kaq specifike, dhe kaq unike aty ku është. So, automatikisht për një gjuhëtar është një nga ato llampe kuqe që pritje se kjo gjëja këtu që ka shumë interesant, shumë e çuditshme. Kjo tregon interesin e madh që ka pasur shumë gjuhëtar nga vende perëndimore dhe nga vende lindore madje për shqipen. Sepse është diçka e voçkë aty në mes, por që është aq unike sa që s'ngjan më asnjë gjë, edhe ka një histori vetvetes. Që në këtë pjesë nuk kemi pse të luajmë në atë rol. Ne si shqiptar duhet jemi krenar për gjuhën tonë. Kjo është e para e punës. Duhet jemi krenar se qoftë edhe 1000 vjeçare, qoftë edhe 2000, qoftë edhe 500, sado që tjetër gjuha jonë. Edhe fakti që kanë mbijetuar deri në sot është fat shumë i madh, por është edhe vendosmëri shumë e madhe e jona, që kemi mbajtur gjuhën gjallë e që vazhdojmë ta mbajmë gjuhën gjallë. Duhet të përpiqemi sa më shumë të flasim gjuhën tonë, kudo, si duash, variantin tonë, atë që dim, nuk ka rëndësi, se nuk do bëjmë me gjithë gjuhëtar e filolog të mëdhenj. Kështu që nuk ka rëndësi ajo. Rëndësi ka që të vazhdohet të transmetohet gjuha. Të jepet brezit tjetër dhe brezit tjetër ta dojë dhe të japë brezit tjetër. Kaq mjafton që të mbahet gjuha gjallë. Se që do ndryshoj, që do transformohet. Që do marrë nga gjuhë të tjera, do marrë, që do japi gjuhëve të tjera, do japi. Çdo gjë do ndodhi me gjuhën. Është një gjë e gjallë, është një gjë që zhvillohet, që rritet, që merr përmasa të reja, që merr dimensione të reja, dhe nuk duhet pasur frikë nga ndryshimi i gjuhës. Sepse është një gjë që po nuk ndryshoj do vdesi. Në momentin që ne do themi, okay, nuk duhet ta ashtu me gjuhën, nuk duhet ta ndryshojmë tani, nuk duhet ta pasurojmë, në atë moment gjuha shqipe ka vdekur gjë. Se kështu është proces. Gjuha është një proces i përditshëm. Po siç e ka thënë ata, arvanite të këndoni, gluhën të mos harroni. Edhe një gjë kisha të fundit vetëm për gjuhëtarët, në sensin për të dyja palët, sepse me sa pash sot vura re një gjë shumë interesante. Thash po dëgjoja intervistat e Dalipet edhe në disa momente fliste edhe për këtë blokadën që kishin bërë gjuhëtarët në fakt, me sa vura re, me sa thoshte të paktën, ai dhe Kocaqi sidomos flisnin për një blokadë që kishte bërë Akademia e Shkencave, madje edhe deri në bllokim fizik të hyrjes së tij në ambiente të universiteteve, që mua është banale të drejtën. Dhe okay, ai person ka diçka, bën një tezë, një teori. Sado banale të tingëlloj për ty, detyrimi jot si gjuhëtar ose si specialist është ta dëgjosh një herë. Dhe nëse do realisht që këtë person në thonjza, në atë në
atë diskursin e tyre paksa vulgare dhe mendje madh ta gdhëndësh, pra ti japësh atij dije gjuhësore të mirëfillta, atëherë duhet ta ulësh atje, t'ia dëgjosh një teorinë që ka, që ndoshta mund të jetë një farë gjysmë teorie e saktë, sepse në vetvete fonemat janë ashtu siç janë, ato që thot ai, nuk është se është një gjë e re, dhe ndryshojnë. Por thjesht problemi sipas meje i kësaj teorie, këtyre teorive që është shumë bazike dhe banale në atë aspekt që nuk është çdo gjë vetëm aq, ndryshojmë këtë, vëmë atë, heqim këtë, bëjmë atë. Kjo është një defekt shumë i madh. Asaj defekti i dytë është fakti që është shumë e bazuar në shqipen moderne. Shqipen dhe gegërishten moderne, që në fakt nuk është e njëjta shqipe që është para 100 vjetësh, 1000 vjetësh, 2000 vjetësh që duam ne. Janë të tjera struktura që kanë ndryshuar me kohën. Problemi i dytë. Dhe problemi i tretë dhe i fundit, që është shumë interesant, është që gjua nuk është vetëm aq. Gjua është shumë më shumë. Është shumë kulturë, njerëz, histori, mund ngjarje idiote të parëndësishme fare në aspektin e parë që më vonë kanë sjellë ndryshime të mëdha gjuhësore. Një shpikje, një sjellje, ku ta diun, një ardhje, një mbytje, një anije, në gjetje monedhave, gjetje gjërave, çdo gjë sjell një ndryshim në histori që ne nuk e njohim sot e nuk e dim. Pra kjo është edhe nga ana e gjuhëtarëve të tjerë, atyre që mbajnë veten për gjuhëtar serioz, është që të dëgjoni këta njerëz, të dëgjoni teorinë që kanë, mos e hidhni poshtë vetëm me faktin që okay, ti si gjuhëtar, sepse ai okay, nuk pas ka pasur një diplomë në gjuhësi, dhe kjo do thotë gjë fare sepse treçareku i gjuhëtarëve të vjetër nuk ka pasur diplomë, se nuk ekzistonin në universitetet në një periudhë. Ato janë marrë me gjuhën, e ka studiuar, është luksi i gjuhës që çdo njeri mund ta studiojë gjuhën. Sepse është gjë që i përket të gjithëve, nuk përket vetëm mua gjuha shqipe, përket ty, mua, sepse Karafili shoku Faik nuk është i imi, është i joni, edhe gjuha shqipe nuk është vetëm e ime, nuk është vetëm e jote, nuk është vetëm e Dalipajt, nuk është vetëm e Qerem Çabeit, nuk është vetëm e Kostallarit, është e gjithë neve. Çdo njeri nga ne ka të drejtën ta ketë, të thotë që është gjuha ime. Prandaj është duhet dëgjuar dhe okay, atëherë kundërshtoj me fakte, me prova dhe ndoshta vëri dhe në dispozicion gjëra që edhe ai të ketë burimet e njëjta se ty, fair që ndoshta ta perfeksionoj teorinë vet ose edhe ta hedhë fare poshtë ta lërë se thotë me rregulla të njëjta, domethënë me resurse. Që luani me barabar, domethënë, se përderisa ata marrin edhe kohën mediatike të njëjtë, atëherë në fundit nuk është se ti je një klub ekskluziv njerëzish atje që sot i ka ikur ajo pesha e atëhershme atyre njerëzve, domethënë, paska se kanë titujt dhe ato që nuk e di vënë njëri në diskutim. Ja, ndërkohë që Dalipajt nuk duhet të sulmojë ai shumë, sepse nuk e vlen të sulmosh një nomenklaturë ku ti do të bësh pjesë. Që do të pranohesh. Pra duhet të luash të mirë, ajo është tipike e gjëjave shqiptarëve, domethënë që gjithmonë nga grupimi i të cilët ata kërkojnë një lloj të drejtë ose vëmendje, ata grupim shajnë më shumë, domethënë të bëj një krahasim, e zëm se ti je lojtari i, ku do diun, i Ignatias ose i Ignatias. Go Ignatias. Si ka e Berati, si ka ekipi e Berati. Tomori. Bukur. Ti je lojtari i Tomorit. Shumë bukur. Ti je lojtari i Tomorit e do të shkosh të luash, të futesh në fush me Realin e Madridit. Dhe shkon atje, i merr topin, del para kamerës që po filmon dhe i thua, ju nuk jeni futbollista tamam, vetëm unë jam. Dhe ata të thonë, di ç'ke për jashtë, marr dhe sigurinë të nxjerr nga stadiumi dhe ti s'ka të drejtë të luash atje. Pra nuk luhet kështu. Edhe në gjuhësi është e njëjta logjikë. Nuk futesh dot ti atje, ti marrësh topin atyre të Akademisë së Shkencave dhe thuash, hey njerëz, ju duhen pranoj se duhen futbollistë ju, se luaj me Tomorin në ligën shqiptare. Nuk funksionon. Duhet të luash, duhet të tregosh veten të aftë që ti të mundesh të shfaqesh atje dhe bësh pjesë e grupit të tyre. Paksa ekskluziv, në fakt. Realisht. E kuptoj. Për ju dëgjuat njerëz, e ke parasysh edhe si gjuhëtarët, por edhe juve që nuk jeni gjuhëtar, jeni të hapur ndaj ideve të reja, dëgjoni ide të reja. Sidomos nëse jeni në atë fushë ose në çfarë lloj fushë, kur dikush nga jashtë ju vjen dhe ju ofron një vëmendje tjetër, nëse ju vjen sigur në atë që bëni, e ka vërtetuar që do jetë shumë e thjeshtë. Madje është më e thjeshtë le të themi bësh një lloj reflektimi apo një lloj kundërpërgjigje apo një lloj negimi, domethënë që nuk është ashtu siç thua ti, është më e thjeshtë kur e ke dëgjuar deri në fund dhe e di se sa të lësh të hapësira të hapura me gjëra që mund të të ndjekin nga pas për një kohë të gjatë, domethënë të rikthehen në kohë, më kohë edhe çdo ja vlen të dëgjohet. Kjo është mesazhi. Çdo gjë ja vlen të dëgjohet dhe duhet të e vetmja betejë që ne duam
e vetmja luftë, se në mesazhin e duam, është lufta e ideve. Nuk ka luftë më të bukur dhe më pasionante dhe me frute më të mëdha se sa lufta e ideve, kështu që le të jemi të gjithë të hapur. Për juve të gjithë që dëgjuat deri në fund të podcastin është shpërndar të lumtë që këtë deri tani, get a life, come on. Big up për ty. Big up për ty, ti je më i miri. Ose më e mira. Ose jetës, tash se kemi 62 tjera. Ky podcast ka dalë në Patreon dhe YouTube for Membership, kështu që nëse ju nuk duroni dot për episodin tjetër, mund të bëheni pjesë e këtyre paketave dhe na ndihmoni që neve të kemi akoma më shumë zell se kemi, se jemi edhe një çik gryksa, kështu nuk naqemi asnjëherë dhe duam sa më shumë. Kështu që unë të paktën se ai një kafe po e mori hajde. Hey, as kafe s'ka pritën. Kështu që deri herën tjetër unë ju përshëndes, ju përqafull të gjithëve, ja kalofshi vërtet bukur dhe vazhdoni flisni gjuhën, siç e tha Eltoni, miku im i dashur, në mënyrën tuaj, mjafton që ju ta flisni dhe ta jepni, ta përcillni në bretat e ardhshme, ta përcillni në miqtë tuaj, edhe nëse janë shqiptar, të lini mbresa tek brezi i ri dhe tek njerëzit e tjerë, në mënyrë që ta mbajmë gjuhën tonë gjallë dhe t'i japim madje pse jo edhe akoma më shumë oksigjen edhe jetë për të që një gjuhë që do i mbijetoj dhe kohrave që vijojnë. Deri herën tjetër, ne ju përshëndesim, gjithë mirat. Pafshë. Buqim në bu, CHI, bu, CHI podcast.